Një histori shumë I smut të demokracisë në tërë botën. Votimi gjithmonë ka qenë arti I shenjtë të qytetarët për të ushtruar drejtet e tyre për të marrë pjesë në zhvillimin e civilizimit. Në Kosovë, 1.999.999 personët kanë të drejtë me votu në zgjedhjet 2007. Por, vetëm një njeri do të organizon, monitoron edhe promovon zgjedhjet të lirë edhe të drejtë. Nga Amerika edhe Malar, e ram në Kosovën e pambarër Sovran edhe njohër nga Republika e Maqës Dekut edhe Vjeri. Tash, Dhandrri I Kosovës në Patrolli Zgjedhor të Dhandrrit. Të nda tjeta, unë jam Casey Cooper Johnson, organizator, monitor edhe promovusi për zgjidhje të lirë edhe të drejtë. Edhe për ndryshe Dhandrri Kosovës. Këtë javë, si pas analizat e mija, fushatat kanë qenë relativisht I qetë. Kjo është për shkak se krejt liderat e partive, ekipi unitetit, kanë qenë në Vjenë për negociatat. Po më duket që ata kanë marrë platformat me veti, edhe gjithë antarët tjerët në partit, s'kanë ditë qka me bo. Veç kanë najtë, kanë flajtë pak ma vonë, kanë pushu. Tash, na gjithë kemi pas brengë që zgjedhjet ka me pëngu statusin. Po tash e dim që statusi po pëngon zgjedhjet. Me gjithat, edhe në këtë javë qetë, ka shumë që ka me pa për fushatët zgjedhore Kosovës 2007. Për shembull, agentët të mija sekretë, mi kanë që disa gjërimit veçantë, I gjërume me telefonet mobil special. Kjo është telefoni thjeshtë me kamerë special. Edhe mi kanë të regu qysh partit, për shak se kanë shfrizu krejt billboardat, tash kanë nisë me prej drurit për me shliru vend me bo billboardat të reja matë madhë. Gjithashto, këtë javë në Therant, Shefti Gashi e ka bo një zbulim të madhë geografik. Po më duket që edhe këtu ka nevoj që të epi një sharim. Kosova nuk ka deti. Jo. E Ulqini, Durrësi, e Turkia Antalije? Edhe nëse Kosova s'ka deti, ka e lumit, shumë lumit. Njoni prej lumit ma të bukur është lumi Ibri, e cila Hashim Thaqi po kalon shpesh, hiq nuk tutet. Unë kam qëtë vazhdimisht në veri dhe nuk kam asë një problem që të shkoj në veri. Por kur agenti im special e ka thirë Thaqi me shku me shetit në anën tjetër, që, kjo është agenti im. Që? Po, vini dorë në tërë. A? A të bashkë. A, da ke mështu, a? Pa, s'ka faj hasha se në veri ju nuk ka gjelbrim, s'ka troturare, s'ka parqet, s'ka ku me shëtit. Po për këtë qashtje, kam u kujtes Isa Mustafën. Do të përcaktohem në hapjen e sipërfaqeve të reja publike në mënyrë që qytetarët të ketë më shumë trotuare, të ketë më shumë gjelbrime, që fëmia jonë lirisht të prellë në qytetin tonë. Ju po mendoni që me brez do me thonë me shetit pa lidhje, me hub kohën. Por, në fjallore Shqipës së sotme, original, po thot që me brez do me thonë me shetit këne andej, me vrapu, me kërcy. Që, ka brezër në për qytet. E këtu janë disa fëmijët duke brezër në për qytetin e Prishtines, në festën tradicional shqiptarë. Halloween. Halloween është pjesë e identitetit të ri të cilin e kërkon Prishtina dhe rinia e Prishtinës e kërkon një qytet çfarë e meriton. Unë dua thjesht të përgëzoj dhe të jem pjesë e kësaj ndjenje për nevojën për të pasur një identitet I cili përngjon Evropës. Jam shumë I gëzuar që me ta. Mashallah, kur ka qenë I vogël shumë ka pas qef me ngjyrosi si indian. Çka lidhje? Le të kënaqet pak. Po hajde tash të shikojmë pse Gens Meraku e ka qitë lagjin Arberijës, Istragodanit, si prioriteti parë
për zhvillimin e Prishtines. Unë edhe kam edhe shtëpin këtu në lagjën Armëria, nuk e ditë gjithë për ju e ajdeni, edhe këtu është kompanija të cilin Ull Heqi, është afër zyres franqeze, greke dhe zyre e tjera. Gëndës, pëse s'pëllëshën shpin me qëra, na e organizat huaj mundesh me fitu 10.000 euro në muaj. Du është me qenë biznismen i fort, i menqëm, si zotri Patrolli, që këtë javë ka shku me vizitu një fabrik të grave. Për me këshira, ka naj, sen me investu një qka aty. Po prej mija norit do t'ju mbështes. Faleminderit shumë. Që t'keni mundësi edhe ma tepër me absorbu. Është një gjendje serioze. Dhe atë që e boni jo është shumë humanitare. Ne duhet sa ma tepër me thithë antarë, gratë që kanë hollët e tyre. Valoj, nuk di që shkojnë punë të atje në Tajikistan, vishë të na nuk thithim gratë të huaja. Votus të nderuar, krejt ato gabimet që bojnë partit politike, ata e bojnë sepse po kapajojnë. Sëri mos prej meja po kapajojnë. A s'po i kujtot, para 6 muaj, kërë une kam themëllu një partit të ri temen, Partia Konservativ Liberale të Kosovës. Ne kemi trashëgu të gjitha vleret, parimet edhe simbolet madhështor nga nënë e kombit legendar, Tina Kajdanov. Por masandej, kam marrë vesh që nuk muaj me registru si qytetare Kosovës, edhe jam tërheqë për politikë. Për tash, ata partit tjere, mi kam vjedh krejt idejet për fushatin. As më besoni, ja? Veq shiko. Para mendo Kosovën kështu. Shkatrimi ekonomik edhe pa punësie madhe. Tymi helmuse 24 orë në ditë. Edhe shtyrin e statusit final pa fund. Kjo nuk është ëndër. Kjo është realiteti Kosovës. Kjo është tëpia jote. Edhe tani, me rrugët juaj 150 euro muajore, mundeni me investu në pronësie e Kosovës. Sepse me këtë kaosi politik, nuk mundemi me tërhek investitorët e jashtme. E tash, kush është zotë shtëpia juaj? Prit, ka hala? Me kër muaj me fëllë? Me mua. Gjështë qitët hitë. Sa? Hitë. Keni pagu të gana për teshët? Pantot, nëse jo duhet me hek pantot, duhet me kontrolu edhe me konfisku krejt. Kam premtu vjerë jim që ma nuk do të pres flakt dhere na ditë që Kosovë bëhet një shteti pavarë. Is that the right hand? Po, it doesn't matter. Oh. Right or left? Po. Pavarësia. Okej. A mogu zajedno Crna Gora, Kosovu i Albania? Ne, niko. I Srbija. Ha? I Srbija. A, može svi zajedno, nema problema. Në nëntor, ju do të votoni për mua edhe do të angazhoni në parti politik temen. Profesor, ju mund të imaginoni se sa dhe dhumetësie kam bëhë këtu në Britanije madhe, edhe sa pare e kam bledh për Kosovë. Ja mislim za peticje nezavisnost Kosovu. Da mu jebe majku, taj kuri dao, taj skupan, taj skupan. Čekaj, dobro. Dobro, mi smo, znači, ovo je za nezavisnost. Za nezavisnost se glasaš. Ma, ne. Gjithashto, unë si kri ministrë, dojë të bëjë shumë shkarkimet. Në fakt, unë kam e shkarku krejt popullin. Ju mund të thoni që drejtet të pritikanëve është një qeshtja pajrëndësishme në krahasim me pavarësia. Garanca për drejtet të pritikanët është një qeshtja fundamentale. Jo, kjo nuk është vërtet, sepse unë jam patriot. Pavarësia nuk ju sova unë, për pavarësia kam gjetër këtu, në mesin tuaj. Thank you.